leve. Në këto materiale, pashtu kemi gjetur edhe dokumente të kriminalit, që pashtu është edhe në listë në zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Milan Radojqiq, dokumente këto që dëshmojnë lidhjen apo pjesëmarrjen e tij të drejtë për drejtë në këtë aksion. Kjo është lista e armëve apo lejeve zyrtare të institucioneve të Serbisë, dhën Milan Radojqiq, ku është edhe lista me armët të cilat ai posedon, me numra me të gjitha, e gjetur në veturën e parë në radhë atje, dhe patjetër që dokumenti original është në dorën e forenzikës.